Trocadero Lounge, ambienti me eri me cilësi dhe pasion të veçantë për iftarin tuaj gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Në Trocadero mund të rezervoni iftare për shok, miq e afarist, duke zgjedhur njërën nga menut e shumta, prej 400 deri në 1100 denar. Iftarin tradicional me qofte, paç, hurme, reçela e shijoni vetëm tek ne. Gjendemi në daljet e Tetovës, për në Gostivar, afër MK Petrol. Rezervoni në numrin e telefonit 070 399 999. Trocadero Lounge.